gjurat lidhen me fatin? Shiko, mënyra si e the, më detyron të jap një lloj sqarimi. Nuk kemi ne që e kërkojmë. Është ai që vjen. Vjen, nuk e kërkojmë. Sinkronizohet në rastit. Është një shkreptim rrufeje, thot Patrick Ragnati, në 1/10 e sekondës. Pra vjen, lind një figurë, një numër, një gjë. Po të erdhi, shfrytëzohet. Dhe do ta kuptosh nga mënyra si uau, guzove se pse pe një numër 2. Po se erdhi ai vetë në një ëndër, në një vegim, në një vizion, të gjitha këto ushqejnë fatin. Në të njëjtën kohë që ne i nënvlefsojmë. Zërat, shumë bukur e shpjegon Jungu, po as psikologët nuk e arrin ta kuptojnë ose ta pranojnë si fakt, që thotë, nëse këndojmë një këngë, kemi vrarë mendjen, çfarë mund të thotë? Nëse kemi kaluar në rrugë dhe kemi parë një tabelë, a e vret mendjen që ajo është për ty? Të jep një mesaj. Pra, mesajet mere në të gjitha format. Dhe ato kanë simbolet e tyre. Për shumë, më thuaj në kohën që erdi COVID-i, ajo këndon të një këngë në fillim fare se që erdi pranvera që e një zi për ne. Dhe erdi tha, u të merova, nuk e heq dot nga goja, mbaje e i thashun se do ketë, do shofin që do ketë. Më vonë, filloj këndon të erdi pranvera, në kopshti e fusha fera, do me thënë, manusha gjakacele të tjera. Pra, të gjitha këto janë simbole që dihen dhe her pas here i jepen kur kërkohen edhe në për emision edhe për këto janë simbole. Edhe numrat kanë energjitë e tyre, vibracionet e tyre, janë minuse e pluse e brënda. Në shto, edhe në kokrën e rërës kanë djeshmëri, thuet. Atere, qëfar bëjmë ne? Në qofë se ne e kuptojmë atë numër që është këshu, e dim që të ka përcjell një simbol të mirë.